Detet dhe oqeanet janë motorët e vërtet të tregtisë botërore, ku qarkullojnë volume të barabarta me triliona dollar çdo vit. 60% e vëllimit të tregtisë botërore kalon përmes detit, një trend thuajsi i përafërt edhe në volumet tregtare të Shqipërisë. Në Shqipërinë e vogël, tregtia detare përpunon mallra në vlerë miliarda dollar. Volume që kanë nxitur koncencione klienteliste, të nënshkruara në nxitime sipër në periudha fushatash zgjedhore. Cilat janë koncesionet që operojnë në portin e Durrësit dhe pozita e dobët e shtetit shqiptar? Kontratat abuzive, detyrimet e paplotësuara të privatëve dhe rreziqet për taksapaguesit shqiptar. Durrësi është një qytet me histori 3000 vjeçare. Mbijetesa dhe lulëzimi mira vjeçar i këtij qyteti e qenë i lidhur ngushtë me portin detar. Një aset i rëndësishëm dhe motor ekonomik, jo vetëm për Durrësin, por për gjithë Shqipërinë. Nga periudha ilire deri në ditët e sotme, porti e qenë pika kyçe e tregtisë dhe shkëmbimit të mallrave me gjithë botën. Të dhënat e Instat tregojnë se eksportet në rrugë detare për 2 vitet e fundit kanë qenë rreth 60% e totalit. Pra mbi gjysma e mallrave të eksportuara në rang vendi bëhet nëpërmjet rrugëve detare. Përpunimi i mallrave në vlera të tilla përkthehet në interesa miliona euro për koncesionet që operojnë sot në portin e Durrësit. Koncesionet të cilat vendosin shtetin shqiptar në një raport mjaft të dobët dhe të pafuqishëm për të vepruar edhe kur konstatohen shkelje të kontratave. Këtu jemi në brendësi të portit të Durrësit, saktësisht në atë që njihet si terminali lindor, ku bëhet përpunimi i mallrave rifugjo. Në 5 vitet e fundit, aty janë përpunuar mbi 3 milion ton mallra si skrap, qymyr, krom, çimento e të tjerë. Shumica e lëndëve që përpunohen aty përbëjnë një rrezik konstant ndotjeje. Sapo grupi xhirimi të Inside Story shfaqet, aty afrohen persona që kërkojnë të ndalin menjëherë filmimin në zonë. Një kërkesë pa kuptimt, që nuk cënon asnjë normë tregtare që lidhet me ruajtjen e konfidencialitetit. Nëse shikoni pamjet, refuzimi nga ana e punonjësve të kompanisë që operon në këtë terminal merr kuptim. Tonelata të tëra skrapi dhe mineralesh janë të shpërndara në shkelje të plotë të kritereve mjedisore. Një problem i vjetër i ngritur shpesh nga ambientalistët dhe qytetarët e Durrësit. Emetimet e rrezikshme nga mineralet që depozitohen aty shpërndahen përmes ujrave sipërfaqësor dhe nëntoksor, duke ndotur zonën. Ky është Bledar Konçi. Ai ka punuar për 4 vite si vinçier në terminalin lindor dhe njeh më nga afër situatën. Gjatë kohës që punoja te ky terminal, për hir të vërtetës ndotja ishte në nivele shumë të larta. Sidomos kur bëhej fjalë për mineralet ose për klinkerin, ashtu quajtur, nivelet e ndotjes ishin alarmante. Përdornin masa individuale për të mbrojtur nga rrugët e frymarrjes si maska ose shamit improvisuar etj. Në rast kur kishte erë, ishin shtollungat e pluhurit të mineralit ose të skrapit që ngrihen në ajër dhe nuk kishte nevojë me qenë një ekspert mjedisi që të shikoje ndotjen nivele alarmante të tymit, të pluhurit etj. Këto foto që shihni kanë mbërritur në redaksinë e Inside Story nga denoncues të ndryshëm. Aty janë fiksuar momente të ngarkimit në anije të tonelatave të skrapit. Malli është rifugjo dhe mbetje të vogla që shkputen nga Vinçi përfundojnë në det. Situata është edhe më serioze kur ka rreshje shiu. Nëse ka mbetje të mineraleve në kalat, domethënë kur bien rreshjet, kullimi i kalatës direkt në det zbret, kështu që e lehta imagjinosh që do ketë ndotje baseni se s'bën. Në këto foto, gjatë momenteve të punës në terminal, bëhet edhe më e qartë ndotja masive. Aty dallohen edhe kushtet e vështira për punonjësit dhe mungesa e kritereve të sigurisë në punë. Shërbimi i përpunimit të mallrave rifugjo realizohet nga një kompani koncesionare
e quajtur AMS Albania Port Operator prej muajit maj të vitit 2013. Pra, kontrata është nënshkruar nga qeveria Berisha vetëm një muaj para zgjedhjeve parlamentare të atij viti dhe ka një kohë zgjatje prej 35 vitesh. Ligji parashikon që subjekti duhet pajisjet me leje mjedisore dhe strukturat përkatëse shtetërore kanë detyrim të monitorojnë përmbushjen e kritereve. Agjencia Rajonale e Mjedisit ka kryer një inspektim të plot para disa muajve nga disa ankesa që na kanë ardhur nëpërmjet portalit të bashkëqeverisjes dhe aty është parë një shumëllojshmëri aktivitetesh të cilat kanë ndikim sidomos në zonën urbane të qytetit, kështu që ne kemi marrë disa masa kundrejt tyre, kemi lënë detyra në atë kohë, të cilat janë ndjekur edhe për afatin kur janë zbatuar, por kemi marrë edhe masa administrative deri në pezullimin e pjesëshëm të disa aktiviteteve. Pluri i imët në formë mjegulle i klinkerit, që binte domosdoshmë nëpër qytete, nëpër dritare, nëpër makina, që ishte pamundur të hiqej. Ky ish punonjës i terminalit lindor, nxjerr zbuluar një shkelje të rëndë të kompanisë koncesionare. Në kontratën e nënshkruar me autoritetin portual Durrës në maj të vitit 2013, një prej pikave detyron jo vetëm mbrojtjen e mjedisit, por edhe trajnimin e punonjësve për të siguruar kushte optimale mjedisore. Operatori nuk do të lejojë që stafi i operatorit të punojë në terminal pa u siguruar që stafi ka kryer së pari kurset elementare të trajnimit, të cilat duhet të përfshin përfundimin e suksesshëm të kurseve në këto fusha. Siguria në përgjithësi, siguria në operimin e mjeteve, mbrojtja e mjedisit, siguria portuale. Në gjithë këtë situatë, është interesante pa fuqia e shtetit për të vepruar. Zyrtarët e mjedisit konfirmojnë problematikat dhe penalitetet e ndërmarra në kohë të caktuara, por situata ka mbetur e pandryshuar. Pavarësisht shkeljeve të përsëritura, subjektit privat nuk I është hequr leja mjedisore. Brenda kuadrit ligjor, Agjencia Rajonale e Mjedisit ka të drejtën për të inspektuar, për të evidentuar këto problematika dhe brenda kuadrit ligjor ne kemi marrë masat administrative dhe pezullime të përkohshme, por që kanë vijuar më pas me procesin gjyqësor. Në tërësi, mënyra e operimit në terminalin lindor është po e njëjta me 10 vite më parë. Pra, problematikat janë po aty. Titulari e drejtorisë së mjedisit që mbulon Tiranën dhe Durrësin rendit konkretisht problematikat e konstatuara nga inspektime dhe domosdoshmërinë për ndërhyrje. Ne shikojmë problematikën në dy aspekte. E para është në lidhje me mallrat e pa identifikuara, rifugjo, ku aty hyn një pjesë e disa produkteve që ndodhin për aktivitetin ekonomik, por për pozicionimin që ka dhe për kushtet atmosferike të caktuara, shumë afër edhe me zonën urbane, krijojnë probleme të ajrit dhe të cilësisë në momente të caktuara. Përveç kësaj, aty ka dhe një problematik tjetër në lidhje me infrastrukturën e duhur për këtë lloj aktiviteti. Është interesant fakti se kjo problematik është trajtuar edhe në inspektimet e kontrollit të lartë të shtetit, por pa pasur asnjë reflektim. Ndotja nuk ndodh vetëm në ajër, por arrin të kontaminojë edhe ujërat të cilat depozitohen në det. Nga ana e autoritetit portual Durrës janë ngritur shqetësimet, ndër të cilat, sipas shkresës numër 190, datë 23 i pari 2020, I është kërkuar koncesionarit vendosja e shuarësve të pluhurit si dhe krijimi I kushteve për trajtimin e ujërave që derdhen në det, si dhe vendosjen e një lavazhi për larjen e gomave të automjeteve. Nga ana e APD Durrës janë realizuar inspektime periodike dhe janë konstatuar problematika, por nuk ka evidenca të mjaftueshme mbi marrjen e masave parandaluese nga këto operator për mbrojtjen e mjedisit. Inside Story ka siguruar dokumente ekskluzive që bëjnë fjalë për inspektime që lidhen jo vetëm me ndotjen, por edhe me shkeljen e kritereve për sasitë peshmbajtëse të kalatës. Kjo vërtetohet përmes dy akteve të konstatimit, të shoqëruara me fotot përkatëse. Akt konstatimet I përkasin datave 7 dhe 12 janar 2021. Por le t'i analizojmë konkretisht. Në akt konstatim, sasitë e zingut të depozituara që shihni në foto janë në 2 metër lartësi. Sipas formulave, kërkesa rezulton se ka rritur plot 14.28 ton për metër katror. Ndërkohë, pesha e lejuar është vetëm 6 ton për metër katror. Pra, përveç ndotjes, depozitimi pa kriter cënon sigurinë e kalatës, aseti I shtetit shqiptar.
është respektimi i parametrave të lejuar të peshmbajtjes, të materialeve të depozituara në sheshe dhe në karatet e portit. Kjo bën një rrezik për dëmtime të infrastrukturës. Kompania që ka konsumuar këtë shkelje operon prej 10 vitesh në terminalin lindor dhe është një prej 3 koncesioneve sot në portin e Durrësit. Bie në sy fakti se 2 nga këto kontrata koncesionare janë nënshkruar gjatë fushatës për zgjedhjet e vitit 2013 dhe njëra para zgjedhjeve të vitit 2011. Por le t'i marrim me radhë. Historia e këtij koncesioni në terminalin lindor nis në 27 korrik të vitit 2012, kur kompania e regjistruar në Gjermani, EMS Shipping and Trading GmbH, paraqet një ofertë të pakërkuar. Në 19 mars 2013, kompania është njoftuar fituese, edhe pse ishte ofertuese vetme. Në 18 prill 2013, urdhërohet ngritja e grupit negociator e në krye ish sekretarin e Partisë Demokratike Ervin Minarolli. Negocimi i kontratës nis në 25 prill 2013, ndërsa u nënshkrua vetëm 2 javë më vonë, më 6 maj. Duket se gjithçka është bërë në nxitim e sipër para zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit 2013. Në dokumentin që Inside Story disponon, bie në sy fakti se EMS ishte prezente prej vitit 2009 me operacionet në portin Durrës përmes kompanisë stivatore në terminalin e kontenierëve Albania Stevedoring Company. Pra lidhjet me zyrtarët e pushtetit në atë kohë ishin të ershme. Administratori i kompanisë ASC rezulton një person i quajtur Lorin Hoxha. Nëse shikon në llogaritë e tij në rrjetet sociale, është i qartë aktivizimi i tij pranë grupit që drejtohet nga Sali Berisha në Partinë Demokratike. Ai rezulton një ndjekës i rregullt në aktivitetet e kandidatit të këtij grupimi në Durrës, Igli Cara. Ajo që bie në sy është fakti se aksionet në këtë kompani shqiptare do të shiteshin më vonë nga koncesionari EMS. Nuk dihet nëse janë manovra për qëllime të caktuara, por përmes këtyre 2 kompanive, dikur në raport AM dhe B, ka pasur proces gjyqësor. Gjykata detyroi kompaninë e regjistruar në Gjermani t'i kthejë ASC-s mjetet e saj që kishte në përdorim dhe një vlerë prej mbi 15 milion lekësh fitim të munguar. Nëse i referohemi kompanive që bëjnë biznes me 3 koncesionarët e portit Durrës, zbërthejnë interesat dhe lidhjet politike që favorizuan kontratat e asaj kohe në fushatën elektorale. Aktualisht, siç zbulohet edhe përmes pamjeve, rezulton se subjekti i EMC ka një kontratë mirëmbajtje teknike në terminalin e tragjeteve. Ky subjekt ka pasur edhe kontrata të tjera shërbimesh në 3 terminalet. EMC drejtohet nga Eduard Ndreu, ish drejtori i autoritetit portual në momentin e nënshkrimit të 3 kontratave koncesionare në portin e Durrësit. Pra zyrtari që dikur ka ndjekur procedurat koncesionare, sot përfiton nga biznesi me këto subjekte. Në të paktën 2 hetimet e autoritetit të konkurrencës në vitet 2017 dhe 2018, koncesionari EMS është gjetur me shkelje pas ankesave nga kompanisë stivadore, një prej të cilave është edhe ASC. Referuar dokumenteve, koncesionari që zotronte 100% të rrjedhës së sipërme të terminalit, kishte bllokuar edhe rrjedhën e poshtme, duke cënuar subjektet e tjera. Duke qenë subjekti vetëm që kishte raportin me kompanitë e import-eksportit, pengonte ato që të negocionin me subjektet e licencuara nga autoriteti portual për përpunimin e mallrave. Pra kishte bllokuar edhe këtë aktivitet në masën 100%, duke cënuar kontratat. Këtu kemi një tjetër shkelje të kontratës koncesionare. Ne kemi siguruar një letër mjaft interesante të datës 21 gusht 2013 nga ana e administratorit të kompanisë Manfred Müller për ministrin e atëhershëm Sokol Oldashi. Vetëm një muaj pasi koncesionari kishte marrë në dorë operimin e terminalit, kërkonte pezullimin e investimeve të premtuara. Justifikimi ishte kompensimi i zvoglimit të të ardhurave për kompaninë. Pra subjekti kërkonte të anullonte investimet që vetë kishte propozuar, fill pasi fitoi kontratën. Por nuk mbaron me kaq. Pasi mori operimin e terminalit, kompania gjermane merr kredi prej 2.5 milion eurosh në 30 shtator të vitit 2013. Kolateral vendosen pikërisht 49% të aksioneve në kompaninë koncesionare. Pra këto dokumente vërtetojnë se koncesioni ishte dhënë një kompanie pa mundësi ekonomike për të përmbushur detyrimet kontraktuale. Që në gjenez, kontrata ishte problematike. Ajo binte ndesh me vendimin numër 546 të Këshillit të Ministrave, drejtuar nga Sali Berisha, datë 28 maj 2009, për masterplanin e atëhershëm të portit. Masterplani që ishte në fuqi në momentin e nënshkrimit të kontratës koncesionare, parashikonte ndarjen e portit në 6 terminale. Por kjo kontratë dhe 2 koncesione të tjera të miratuara po në atë periudhë e ndanë në 3 terminale gjithsej.
Bazuar në kontratë, koncesionari AMS shtrihet në kalatat 10 dhe 11 në një sipërfaqe prej 20.5 hektarësh. Kompania paguan 544 lek për metër katror tokë në vit, ose thënë ndryshe, rreth 110 milion lek në vit në total. Shteti siguron 11% të ardhurave vjetore që arkëtohen. Kësaj shume i shtohen edhe 2% e të ardhurave bruto si taks koncesionare. Kjo do thotë se të ardhurat për shtetin shqiptar janë në bazë të volumeve që përpunohen. Por çfarë ka ndodhur? Inside Story ka analizuar një raport të kontrollit të lartë të shtetit i vitit 2021, ku konstatohen volume pune të paraportuara, gjë e cila përbën një prej shkeljeve më të rënda. Shoqëria koncesionare EMS nuk ka raportuar në lidhje me volumet e punës që janë kryer me operacionet, shërbimet prej muajit korrik 2013. Koncesionari EMS vazhdon të kryej procese përpunimi pa e deklaruar dhe të gjeneroj të ardhura duke ndikuar në uljen e të ardhurave që përfitohen nga Autoriteti Portual Durrës. Ajo që bën përshtypje është arroganca e subjektit privat dhe pas konstatimit të shkeljeve. Autoriteti Portual i ka kërkuar të ndalë veprimet në kundërshtim me kontratën, por duket se ka qenë i pafuqishëm për të vepruar. Me shkresën numër 1164 fraksion 2, datë 23/3/2015, Ministria e Transportit i ka kërkuar EMS-s ndalimin e veprimtarive të kryera në kundërshtim me kontratën koncesionare, por shoqëria EMS ka vazhduar kryerjen e këtyre operacioneve, edhe pas korrespondencave të vazhdueshme me Autoritetin Portual Durrës. Këto shërbime u janë faturuar përdoruesve të portit të Durrësit nga EMS-ja në kundërshtim me nenin 8 të kontratës. Ky veprim është në kundërshtim me nenin 8.4.3, ku koncesionari duhet të lëshoj faturat për të ardhurat e tij për shërbimet e ofruara. Në vitin 2019, çështja ka shkuar në gjykatën administrative, ku kompania koncesionare AMS u detyrua t'i paguajë Autoritetit Portual të ardhurat e munguara prej 91 milion lekësh dhe penalitete prej afro 3 milion lek. Por koncesionari ka vepruar duke konsumuar të njëjtat abuzime edhe për periudhën pasuese. Korrespondencat me titullarët e portit zbulojnë se kompania private ka refuzuar në mënyrë permanente të vërë në dispozicion volumet e mallrave të përpunuara. E thënë më thjesht, mungesa e raportimeve reale është vjedhje e parave publike që duhet të përfundonin në arkën e shtetit. Bazuar në këtë gjetje, ne kemi kërkuar informacion nga zyrtarët e portit që konfirmojnë shkeljet. Përbën shqetësim performanca ekonomike, e cila nuk është në pritshmëritë e portit, por shpeshherë është edhe më e ulët se sa propozimi ekonomik që ato kanë bërë. Në këtë tabel, renditen volumet zyrtare të deklaruara nga subjekti për periudhën 2013-2020. Në total, në terminalin lindor janë përpunuar gjithsej 5.8 milion ton mallra, ku përfshihen importet dhe eksportet. Por çuditërisht, këto volume përbëjnë diçka më shumë se 50% të propozimit ekonomik të vetë kompanisë koncesionare AMS. Pra subjekti kishte premtuar përpunimin e rreth 10.1 milion tonëve për periudhën referuese. Kjo do thotë se të ardhurat e parashikuara për shtetin shqiptar janë përgjysmuar. Referuar kontratës koncesionare të vitit 2013, kompania AMS ka detyrim të investojë gjatë periudhës 35 vjeçare rreth 2 miliard lek ose 17.5 milion euro. Këto zëra janë ndarë sipas viteve. Në vlerësimin e ekipeve që kanë monitoruar kontratën koncesionare ndër vite, ka një mospërputhje mes investimeve të ofruara nga operatori dhe faktit në terren. Janë kontrata të vjetra, komplekse dhe të cilët fatkeqësisht nuk kanë parashikuar dhe penalitetet në rast mospërmbushje të investimeve. Mosrealizimi i investimeve del zbuluar edhe përmes 2 dokumenteve të siguruara nga Inside Story, ku Autoriteti Portual kërkon informacion nga koncesionari për përmbushjen e detyrimeve. Përmes shkresës që mban datën 15 janar 2019, Autoriteti Portual i kërkon koncesionarit të implementojë sistemin kompjuterik që shkëmben informacion në kohë reale për përpunimin e mallrave. Në një tjetër shkresë që mban datën 20 qershor 2020, kërkohet informacion me investimet e parashikuara në kontratë. Autoriteti Portual Durrës në kuadër të bashkëpunimit dypalësh me anë të shkresës numër 1500 datë 20 maj 2020 me lëndë
kërkesë për vënje në dispozicion të dokumentacionit justifikues mbi investimet, ka kërkuar vënjen në dispozicion nga ana juaj si koncesionar të dokumenteve justifikuese për zërat, investime në infrastrukturë, investimet në makineri dhe pajisje. Pak më poshtë, theksohet se kërkesa është e përsëritur dhe koncesionari refuzon të jap informacion. Shteti është i pafuqishëm për të vepruar. Subjektet private, në këtë rast koncesionari EMS, vepron në shkelje të interesave të taksapaguesve shqiptar, duke u mbrojtur nga një kontratë disfavorshme për shtetin shqiptar. Madje së fundmi, kompania ka kërcënuar përmes një letre shpërndar deputetëve të kuvendit se mund ta çojë shtetin shqiptar në arbitrazh. Por në këtë investigim, ne renditëm disa shkelje të kontratës që mund të përbëjnë prova të mjaftueshme për goditjen e palishmërive, që nga ndotja masive e vërtetuar dhe mos deklarimi i volumeve dhe mos përmbushje e investimeve. Në kontratën koncesionare në pikën F të nenit 15, qartësisht përcaktohet se shkeljet e ndryshme përbëjnë mos përmbushje kontrate, çka mund të jetë shkak për anullimin e koncesionit. Çdo shkelje e kësaj kontrate, që për nga natyra dhe pasojat e saj është thelbësore, pavarësisht nëse është përcaktuar ose jo shprehimisht si e tillë në këtë kontratë. Pra shkeljet e rënditura më sipër vërtetojnë mos përmbushjen e kontratës nga subjekti privat. I takon autoriteteve shtetërore të veprojnë për t'i dhënë fund abuzimeve që cënojnë hapur interesin publik. Shteti shqiptar përballet sot në arbitrazhin ndërkombëtar me një kompani koncesionare, e cila deri në vitin 2020 operonte në terminalin e kontenierëve në portin e Durrësit. Pas abuzimeve dhe shkeljeve të shumta, kompanisë u ndërpre kontrata me vendim gjykate. Sot, çështja përbën një rrezik për financat publike shqiptare, pasi subjekti kërkon dëmshpërblim në arbitrazhin ndërkombëtar. Çështja ka fillesat në 25 nëntor të vitit 2010, kur paraqiti ofertë për koncesion bashkimi i kompanive turke Durrës Kurum Shipping dhe Global Liman Islet Lemeri. Në 28 dhjetor të vitit 2010, konsorciumi mori njoftimin e shpalljes fitues, ndërsa negociatat për kontratën u hapën në 20 prill 2011. Pas fitimit të kontratës, dy kompanitë e konsorciumit krijuan subjektin koncesionar Durrës Container Terminal. Nuk është mosbatuese e kësaj kontrate, pasi autoriteti kontraktor ka zgjidhur kontratën me këtë shoqëri koncesionare dhe arsyeja e zgjidhjes së kësaj kontrate është për shkak të mospërmbushjes së detyrimeve të parashikuara në kontratën koncesionare. Të paktën 2 vendime gjykatash i kanë dhënë të drejtë autoritetit portual për ndërprerjen e kontratës me kompaninë koncesionare Durrës Container Terminal. Raportet me këtë subjekt kanë qenë të tensionuara qysh në vitet e para të koncesionit, për shkak të krijimit të problematikave të ndryshme gjatë operimit për investimet e munguara. Në dhjetor të vitit 2013, kompania bllokoi mbi 800 kontenierë me mallra, duke sjellë pasoja të rënda për bizneset importuese. Këtu nisi të bëhet publike një problematikë që ekzistonte prej kohësh. Koncesionari fajsonte aso kohë autoritetin portual për bllokimin e punës, pasi nuk lejonte operimin e vinçit Gotthard HMK, që kishte blerë nga operatori privat. Në fakt, vinçi në fjalë përbënte rrezik për kalatën 6 të portit, siç vërtetohet në vendimin e gjykatës që i referohet ekspertizës së kryer. Ky vinç jo vetëm që nuk është i përshtatshëm për kalatën numër 6, përkundrazi, edhe thjesht qëndrimi i tij në këtë kalat rrezikon seriozisht integritetin e kalatës dhe të shesheve të saj. Raporti teknik i përgatitur nga grupi i punës i ngritur në autoritetin portual Durrës ka arritur në këtë përfundim pasi ka konstatuar se pesha e vinçit Gotthard HMK 7408 e tejkalon peshën e lejuar në kalatën numër 6 me 7.4 herë. Pra këtu jemi para një shkelje të hapur të kontratës koncesionare. Në nenin 2.5 paragrafi 9 në kontratën koncesionare saktësohet se në kalata nuk duhet të tejkalohet presioni me 4 ton për metër katror, ndërsa për sheshet e porteve jo më shumë se 6 ton. Referuar vendimit e gjykatës, presioni që ushtronte vinçi i koncesionarit DCT ishte plot 29.3 ton për metër katror. Thënë më thjesht,
Koncesionari rrezikonte gjatë gjithë kohës shembjen e kalatës, që do të sillte dëmtimin e një aseti të rëndësishëm publik. Madje koncesionari ka refuzuar të marrë masa për post shqetësimeve permanente të shprehura nga shteti shqiptar. Në këtë letër të datës 22 maj 2014, drejtori i portit në atë kohë, Selim Belortaja, thekson në shkresën që i dërgonte administratorit të kompanisë, Durrës Container Terminal, se vinçi i rrezikshëm nuk është larguar. Bën përshtypje fakti se propozimi për një vinç tjetër është sërish jashtë kritereve të kontratës. Largimi imediat i vinçit Gottwald HMK 7408 rezulton i pakryer. Për vinçin Gottwald HMK 6407, autoriteti portual është shprehur për mos procedim për sjelljen e tij si të papajtueshëm me kapacitetin mbajtës të kalatës dhe sheshit ku operon. Pra, dokumenti zbulon ezaurimin e të gjitha rrugëve deri te mbërritja në gjykat, pasi koncesionari nuk jepte zgjidhje bazuar në kontratë. Edhe vinçat e tjerë që propozonte të sillte kompania DCT kishin të njëjtat problematika. Në një tjetër korrespondencë që Inside Story ka siguruar, zbulohet futja në port e një tjetër vinçi nga koncesionari që rrezikonte kalatat. Këtë herë ka reaguar vetë ministri i linjës në atë kohë, Edmondo Gjinasto, përmes kësaj shkrese, drejtuar administratorit të DCT në 3 korik 2014. Me sjelljen e vinçit MCH 5150, i cili nuk përmbush kushtet teknike të kalatës, ju kundërshtoni edhe vetë ofertën tuaj me të cilën jeni shpallur fitues. Si rrjedhim, autoriteti kontraktues jo vetëm që nuk e ka miratuar sjelljen e vinçit MCH 5150, por ju ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme të përmbushni detyrimet kontraktuale për sa më sipër, si dhe të jeni në përputhje me ofertën që keni paraqitur në garë. Kjo shkelje përbën arsye të fortë për ta klasifikuar si mos përmbushje të kontratës. Durrës Container kishte detyrim derjen e 2 vinçave për operimin e terminalit, por nuk kishte përmbushur këtë kërkesë të parashikuar në nenin 3, pika C kontratës koncesionare. Gjatë gjykimit rezultoi se pala e paditur nuk ka kryer asnjë investim për sa i përket vinçave, pasi për 2 vjet ajo ka operuar me marrjen me qira të vinçave MHC 200 dhe MHC 115 nga Autoriteti Portual Durrës, duke mos kryer në këtë mënyrë detyrimin e saj për të investuar në blerjen e vinçave. Ajo që është më e rëndë është dëmtimi i këtyre aseteve shtetërore të vëna në dispozicion. Në vendimin e gjykatës, sqarohet se shfrytëzimi i tyre është bërë pa përmbushur kriteret e mirëmbajtjes. Koncesionari ka punuar për më shumë se 2 vjet që kur filloi zbatimi i kontratës koncesionare me vinçat e Autoritetit Portual Durrës. Megjithse gjatë periudhës së qiras, vinçat nuk janë mirëmbajtur si duhet, madje kanë ndodhur defekte të rënda. Si pasojë, avarit kanë sjellë bllokime permanente të punës në të vetmin terminal kontenierësh në Shqipëri. Në këtë dokument zyrtar, zbulohet ndërprerje e punës në datë 4 tetor 2014, si pasojë e dëmtimit të vinçit MHC 200, pronë e shtetit, por në përdorim nga privati. Keqpërdorimi i vinçave zbulohet edhe në një tjetër korrespondencë që Inside Story disponon mes drejtorit të portit në atë kohë Selim Belortaja dhe administratorit të kompanisë koncesionare. Në përmbajtjen e letrës, zbulohet jo vetëm dëmtimi i vinçave të shtetit, por edhe presioni që privati ushtronte, duke kërcënuar me ndalimin e operacioneve në terminalin e kontenierëve. Ju vëm në dukje se DCT nuk është në pozitën për të diktuar as vendimin e APD lidhur me dhënien ose mosdhënien me qira të mjeteve të veta dhe as termat e një marrëveshjeje qiradhënieje. Eksperienca jo e mire deri sotme lidhur me përdorimin e mjeteve të APD nga ana juaj, fakti që si pasojë njëri mjet ka dal nga funksioni për një periudhë disa mujore, ndërsa tjetri defektohet her pas here, duke sjellë ndërprerjen e përsëritur të përpunimit të kontenierëve në terminalin e vetëm në Shqipëri me këtë profil, na bën të jemi veçanërisht hezitues. Ekzistojnë prova që vërtetojnë dëmtimin e qëllimshëm të vinçave nga punonjës të koncesionarit DCT. Inside Story ka siguruar video që tregojnë momentet kur punonjës të kompanisë koncesionare dëmtojnë qëllimisht paketat elektronike të vinçave. Momentet e dëmtimit për të cilat ekzistojnë këto prova i përkasin periudhës kur gjykata zgjidhi kontratën. Këtu, jo vetëm që jemi në kushtet e mospërmbushjes kontratës koncesionare, por jemi përballë një vepre penale. Momentet e dëmtimit të aseteve të shtetit i përkasin datës 2 shkurt 2020, kur koncesionari duhet kishte liruar terminalin prej datës 12 shkurt 2019, kur vendimi mori formën e prerë.
Referuar këtij dokumenti që shihni me datën 5 shkurt 2020, Autoriteti Portual nënvizon veprimet penguese të kompanisë DCT dhe dëmtimin e aseteve. Aty, theksohet se veprimet e kryera kanë cënuar funksionimin e terminalit. Për post proceseve civile, Autoriteti Portual Durrës ka edhe procese penale. Kjo për faktin sepse nga ana e shoqërisë koncesionare DCT, jo vetëm që nuk janë përmbushur detyrimet e përcaktuara për një ndërprerje të marrëdhënies koncesionare në mënyrë të qetë, janë dëmtuar asete të cilat i kanë kaluar Autoritetit Portual. Pra janë dëmtuar qëllimisht këto asete nga ana e koncesionarit dhe sot jemi ende në një proces penal. Një tjetër shkelje konstatuar ndaj kompanisë DCT ishte mospërmbushja e detyrimeve për investimin dhe modernizimin e sistemit kompjuterik. Në nenin 3 të kontratës, parashikoi investimi për software dhe sisteme që të bënin të mundur lidhjen me rrjetin e Autoritetit Portual për të dhënë informacion në kohë reale për flukset e punës. Kjo ishte me mjaft të rëndësi edhe për të përsaktuar volumet e përpunimit dhe të ardhurat që kalonin për buxhetin e shtetit. Në fakt, investimi kërkuar u realizua, por kjo ndodhi vetëm pasi Autoriteti Portual depozitoi padi në gjykat për ndërprerjen e kontratës koncesionare. Kjo zbulohet nga aktet e ekspertimit të kryera për efekte hetimit gjyqësor. Nga ky akt ekspertimi rezulton se gjithë investimi i kryer në IT ka vlerën 89.322.409 lek. Gjatë gjykimit rezultoi se ky investim është kryer nga pala e paditur pas paraqitjes së kërkesës padis në gjykat. Gjykata çmon se ky investim do të konsiderohet si i pakryer në kushtet që është bërë në kundërshtim me nenin 12.1.7 të kontratës së koncesionit. Nga viti 2013 deri në vitin 2020, koncesionari ka rkëtuar rreth 8 miliard lek, ose thëndryshe 65 milion euro. Nëse i referohemi grafikëve të bilanceve zyrtare, fitimet për kompaninë janë kolosale dhe në përqindje mjaft të larta. Në 2 vitet e fundit, fitimet shkonin 39 deri në 41% të xhiros, që përbën një rekord. Pak a shumë, ky trend është ruajtur edhe në vitet paraardhëse. Pavarësisht arkëtimeve në nivele të tilla, investimet e domosdoshme kanë qenë minimale, duke bërë një prej shkaqeve për ndërprerjen e kontratës. Në tabelën e zbardhur në vendimin e gjykatës, renditen investimet e munguara. Aty theksohet se investimet në pronat patundshme duhet të ishin në raporte më të larta. Por, e kundërta ka ndodhur. Me sa duket, kjo shpjegon përqindjet e larta të fitimit për kompaninë, që nuk ka pasur synim modernizimin, por fitimin e shpejt, duke u mbështetur të asetet e shtetit shqiptar. Autoriteti kontraktor ka ngritur një strukturë në Autoritetin Portual Durrës me qëllim monitorimin e këtij koncesionari. Kjo strukturë në mënyrë të vazhdueshme ka ndjekur nga afër ecurinë e këtij koncesionari dhe ka parë që ka pasur mospërmbushje për sa i përket volumeve të punës, mospërmbushje për sa i përket investimeve të parashikuara në propozimin ekonomik. Në këto kushte, Autoriteti kontraktor ka ndërmarrë hapin ligjor, duke kërkuar zgjidhjen e kësaj kontrate koncesioni në gjykatën administrative të shkallës së parë. Kur bëhet propozimi ekonomik, bëhet me disa shifra. Edhe këto shifra, jo që nuk janë përmbush, por janë edhe shumë herë më poshtë se sa ato që kanë propozuar. Gjatë punimeve të kryera, koncesionari ka dëmtuar rrjetin elektrik të portit. Subjekti privat ka shtuar disa priza, të cilat kanë mbi ngarkuar rrjetin. Autoriteti Portual nuk ishte dhënë autorizimin për kryerjen e punimeve në fjalë, e përpasoi, këto punime konsiderohen si ndërhyrje në skemën e furnizimit të portit me energji. Si transformator fuqie për furnizimin e këtij impjanti, është shfrytëzuar transformatori që furnizonte prizat e elektrovinçave të kalatës, të cilat aktualisht janë jashtë pune, pasi fuqia e instaluar është rritur dhe transformatori nuk mund të mbajë në punë njëkohësisht instalimet e reja dhe ato ekzistuese. Pra shtimi prizave që ka bërë koncesionari kërkonte investimin për një transformator të ri, gjë e cila nuk është realizuar. Duke qenë se të gjitha punimet janë bërë pa leje, jemi në kushtet e shkeljes së pikës 15.6 të kontratës koncesionare. Gjykata administrative shkallës së parë me vendimin numër 965, datë 13.3.2017, ka vendosur pranimin e kërkesës padis së Autoritetit kontraktor Mie, duke zgjidhur kështu kontratën e koncesionit. Më pas, çështja ka vijuar në gjykatën e administrative të apelit
Te gjykata administrative e apelit ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Në mungesë të vullnetit të palës së paditur për të zbatuar vendimin e gjykatës administrative të apelit, Autoritetit Portual Durrës i është dashur që të vijojë këtë proces nëpërmjet zyrës së përmbarimit shtetëror Durrës. Tashmë, çështja ka shkuar në arbitrazhin ndërkombëtar. E njëjta gjykatë, e cila dënoi shtetin shqiptar me mbi 100 milionë euro për çështjen Beketi. Një shumë e përafërt pretendohet edhe nga kompania Durrës Container Terminal për ndërprerjen e kontratës koncesionare. Në këtë rast, situata duket më e favorshme për shtetin shqiptar, nëse i referohemi shkerive që privati ka konsumuar. Të paktën dy gjykata kanë vërtetuar shkeljen e disa detyrimeve nga ana e kompanisë private, që përbëjnë një bazë të fortë juridike për procesin ndërkombëtar. Edhe pse shoqëria DCT ka bërë një sër procesesh gjyqësore për të kundërshtuar këto veprime përmbarimore, nuk ja ka dalë që të ketë një vendim gjyqësor në favor të kësaj shoqërie koncesionare. 2 vite më parë, Autoriteti Portual lidhi një kontratë re koncensioni për terminalin e kontenierëve. Në 8 mars 2021 është lidhur një kontratë 5 vjeçare me kompaninë malteze Hilly Company Limited. Vlera e kontratës është 3.8 miliard lek, ose rreth 30 milion euro. Ne zbuluam se si 2 koncesionet të dhëna në periudha fushatash, duke mos respektuar kriteret e garave të ndershme, rrezikojnë shtetin shqiptar në arbitrazh. Për risk të ngjashëm, u fol edhe pas këtij koncesioni të fundit për terminalin e kontenierëve. Ky shqetësim është ngritur bazuar në projektin për marinën e Durrësit, që tashmë nis fazën e parë. Referuar parashikimeve të projektuesve, në fakt, zona e terminaleve të kontenierëve dhe pasagjerëve do të zhvillohen në fazën e dytë të projektit pas 5 deri në 7 vite. Kjo do thotë se deri në atë kohë, kontrata me kompaninë malteze do të jetë ezauruar pas një penalitet. Këto vite do të shfrytëzohen për përgatitjen e portit të ri tregtar dhe terminalit të udhëtarëve në portin e ri tregtar në Porto Romano. Porti i Durrësit ka shërbyer si një aset strategjik i vendit, jo vetëm për volume tregtare, por edhe për transportin e njerëzve. Ai është një nga portet më të rëndësishme të Adriatikut, një derë kryesore që lidh Perëndimin me Lindjen. Terminali pasagjerëve është një nga terminalet më të rëndësishëm të portit të Durrësit. Të dhëna zyrtare tregojnë se përgjatë vitit të fundit kalendarik, nga ky port kaluan rreth 900.000 udhëtar. Instituti Shqiptar i Statistikave tregon se gjatë 2022, numri i shtetasve që kanë hyrë nga pikat detare është rritur me 42%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Po ashtu, edhe statistikat e atyre që kanë dalë përmes rrugës detare janë rritur me 55%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sinjallë e rëndësishme, edhe terminali pasagjerëve ka ngjallur interes të madh tek privatët. Prej vitit 2013, ky terminal operohet nga një kompani koncesionare me një kontratë 25 vjeçare. Kjo kontratë ngjason kopje të tjerave. Të dhëna në nxitim e sipër në kushtet e rotacionit politik. Operatori i këtij terminali është shoqëria koncesionare Albania Ferry Terminal Operator Shop, një kompani e krijuar nga FRS Chartering me bazë në Gjermani dhe subjekti shqiptar Global Networks Albania. Kontrata e koncesionit është firmosur në 22 gusht të vitit 2013, vetëm pak ditë pasi qeveria Berisha të dorëzonte detyrën. Në atë kohë, ekspertët e fushës kanë hedhur e dyshimin mbi studimin e fizibilitetit që u realizua në mënyrë të nxituar. Ky koncesion, ashtu si dhe të tjerët në portin e Durrësit, u dha me procedurën e propozimit para prag dhe pikëve favorizuese për ofertuesit. Nëse i referohemi hapave të koncesionit, rezulton se oferta është paraqitur nga subjekti në datë 20 qershor 2013, vetëm 3 ditë para zgjedhjeve parlamentare. Në datë 19 korrik është bërë njoftimi i fituesit, ndërsa negocimi i kontratës ka nisur në 12 gusht për të firmosur në 22 gusht. Gjithë procedura e ndjekur ka rezultuar me problematika, të cilat fillojnë që me përcaktimin e termave të referencës për studimin e fizibilitetit, deri tek devijime dokumentacioni. Afati i aktivitetit të koncesionarit është 25 vite sipas kontratës. Sipërfaqja e shfrytzuar është 10 hektar.
Ajo që vlen për të theksuar është se koncesionari nuk paguan qira toke ndaj shtetit, ajo është 0 lek. Ndarja e të ardhurave nga aktiviteti i terminalit është 52% për autoritetin portual dhe 48% për koncesionarin. Vlera e investimit në letër është 4.14 milion euro për 25 vite, ose 165.000 euro në vit. Referuar auditimeve të kontrollit të lartë të shtetit, investimet faktike rezultojnë në nivele 4 herë më pak se parashikimi. Investimet e kryera nga koncesionari Afton nga fillimi i kontratës koncesionari janë paraqitur në shumën 93.2 milion lek, kundrejt 426 milion lek të parashikuara sipas propozimit ekonomik, ose janë realizuar në masë 21.8%. Koncesionari Afton nuk ka ndërmarrë asnjëherë për riparimin e dëmtimeve në infrastrukturë. Në vitin 2014, KLSH rekomandoi prishjen e kontratës koncesionare, pasi binte ndesh me masterplanin e vitit 2009. Aty përcaktoi se koncesionari ofertues dhe fitues me marrje në dorëzim për operim të terminalit duhet të paguante kesh autoritetin portual. Ky plan veprimi merr në konsiderat një pagesë për 26 milion eurosh për një operator të mundshëm privat në mënyrë që të marrë në dorëzim operimet e veprimtarive të tragjeteve dhe kroçerave në Durrës. Koncesionari që fitoi tenderin, pas marrjes në dorëzim të terminalit, nuk pagoi asnjë lek. Edhe në këtë kontratë koncesionare vjen rreth problematika sa i takon sistemeve të monitorimit. Këtu, rëndësia është mjaft e madhe, pasi mos deklarimi i saktë i flukseve të punës cënon të ardhurat për shtetin shqiptar. Nuk është implementuar sistemi i rrjetit kompjuterik sipas përcaktimit të bërë në pikën 12.1.7. Sistemi dhe rrjeti kompjuterik i kontratës së koncesionit duke sjellë rrezik me pasoja për administrimin e vlerave monetare për vetë koncesionarin. Mos pasqyrim të saktë të xhirës vjetore dhe përpasojë për detyrimin që lind nga kjo xhiro për ndarjen e të ardhurave 2% dhe Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe 21% e Autoritetit Portual Durrës. Pavarësisht problematikave, duhet theksuar se në këtë kontratë, raporti ndarjes së të ardhurave me shtetin ka qenë në pozitë më të favorshme se në 2 koncesionet e tjera në port. Në tërësi, raportohet një performancë më e mirë edhe nga autoritetet lidhur me subjektin në fjalë. Dokumentet që ne sollëm zbuluan rezultatet e koncesioneve të dhëna në portin e Durrësit pas afro 10 vitesh operimi. Aty zbulohet dobësia e shtetit shqiptar në këto kontrata dhe interesat e mëdha që lidhin subjektet private me eksponent të rëndësishëm politik. Sot, porti i Durrësit vjen të jetë në qendër të debateve politike, lidhur me një projekt të madh që parashikon shndrimin në një port turistik dhe ngritjen në një zone rezidenciale luksoze. Projekti Durrës Marina është sulmuar fort nga krerët e opozitës, të cilët kanë akuzuar se po jepet toka falas investitorit arab Muhamed Alabar, bosit të Emar, që kanë ndërtuar godinën me famë botërore Burj Khalifa. Projekti që pritet të nisë nga zbatimi parashikohet të zgjasë 20 vite, deri në përfundimin total. Investimi do të ka vlerën e rreth 2.1 miliard eurove. Shteti shqiptar do të ketë 33% të aksioneve në këtë projekt përmes shoqërisë shtetërore të krijuar Albania Seaports Development Company. 67% të aksioneve do të kontrollohen nga kompania Eagle Hill në pronësi të investitorit Muhamed Alabar. Ky është projekti më i madh aktualisht si investimi huaj në Republikën e Shqipërisë, njëkohësisht dhe është projekti i parë ku shteti shqiptar merr pjesë si bashkëzhvillues i këtij projekti. Ky projekt që tani më është pakzuar me emrin Durrës Marina, për shkak se ky është edhe emri që ka marrë joint venture që është krijuar nga Eagle Hills dhe Albanian Seaports Development Company, që është entiteti që përfaqëson shtetin shqiptar në këtë investim, është një projekt i cili parashikohet që shteti shqiptar në një periudhë prej 20 vitesh të sjellë diku tek 1.4 miliard euro në referencë të një masterplani të dorëzuar kur kompania ka aplikuar për statusin e investimit strategjik përpara se të miratojë ligji. Për llogaritet që të ardhurat fiskale nga ky projekt të shkojnë në vlerën e rreth 1 miliard eurove, ndërsa dividendi për shtetin shqiptar për pjesën takuese 280 milion euro. Zhvillimi i projektit do të mundsoj punësimin e më shumë se 12.000 qytetarëve, të cilët do të rekrutohen nga Këshilli Mbikëqyrës i kompanisë, ku shteti shqiptar ka 2 antar. Projekti do të zhvillohet në 2 faza. Faza e parë përfshin rreth 35% të terrenit, prej 818.000 m2 që janë vendosur në dispozicion. Kjo pritet përmbyllet brenda 5 deri në 7 vite.
Në zonën rezidenciale do të ndërtohen në total 12.000 njësi banimi, 5 hotele dhe rreth 170 njësi biznesi. Krerët e opozitës e kanë konsideruar projektin një vepër korruptive. Ndërtohet për pasunarët e qeveritarëve dhe qeveritarët Marina Bay, paguajnë sklevrit, sikur të ishin sklevër takspaguesi shqiptar, rreth 2 miliard euro ndërtim në portit tjetër. Prona strategjike më e rëndësishme e shtetit shqiptar nuk dihet në duart e kujt ndodhet. Një prej akuzave thelbësore për projektin në fjalë qëndron te kalimi i tokës shtetërore për zhvillimin e marinës. Fjala është për 209 prona me një sipërfaqe totale prej 80.9 hektarësh. Në fakt, tokat i kanë kaluar kompanisë së shtetit shqiptar që është aksionere me 33% të Durrës Marina. Shteti shqiptar është një aksionar aktiv me 33%. Si në momentin e vendosjes tokës në dispozicion, si i angazhuar përmes strukturave korporative, që nga Këshilli Mbikëqyrës tek zëvendësdrejtimi i projektit. Projekti është cilësuar nga opozita dhe zëra publik si një investim me status strategjik, i marrë pa konkurs dhe pa studim fizibiliteti. Sigurisht kjo nuk është në benefit qytetarit, kjo është në benefit të një grupi të vogël njerëzish, të cilët natyrisht kanë një standard jetese shumë të lartë. Transparenca ka qenë pothuajse totalisht e munguar në mënyrën se si u bë qoftë ardhja e investitorit të huaj, por qoftë edhe kalimi i portit tek investitori shqiptar. Është një kontratë sui generis, sepse parashikon detyrime të mëdha për qeverinë dhe jo vetëm kaq, por krijon precedent që mbi bazën e këtij ligji zhvilluesi aktual përfshir edhe qeverinë, sepse kemi një ortakëri midis kompanisë zhvilluese dhe autoritetet publike, të mund të japin përfitime dhe për përfitues të tjerë, jo vetëm thjesht për portin e Durrësit, por për gjithë zonën bregdetare, për agroindustrinë e kështu me radhë. Në gjykimin tim ka një mënyrë transparence si nga pikpamja e vlerësimit të projekteve me sigurinë kombëtare, pra që kemi një ndryshim të vizionit të sigurisë kombëtare, por dhe nga pikpamja që njerëzit duhet të dinë se përse u ndryshua destinacioni, cili është trendi i zhvillimit të turizmit në 50 vitet e ardhshme, cili është trendi i zhvillimit të tregtisë rajonale apo në interesave që kanë vende si NATO dhe Bashkimi Evropian në përdorimin e pozicionit gjeografik të Shqipërisë. Ndryshimi i destinacionit të portit të referuar deklaratave publike të kryeministrit Edi Rama nuk do të cënoj planet për një bazë navale të NATO-s. Nëse kjo bën pjesë në planet e Aleancës së Atlantikut të Veriut, bazës pritet të krijohet hapësira e nevojshme në Porto Romano. Ndërkohë, terminali pasagjerëve pritet të qëndrojë edhe për disa kohë në portin ekzistues tregtar, deri në nisjen e fazës së dytë të projektit Durrës Marina. Ka një marrëveshje mes dy kompanive dhe shtetit shqiptar, e cila nuk rrezikon një arbitrazh të mundshëm. Pritet që terminali i tragjeteve të relokohet në portin e Durrësit ose të zhvendoset në Porto Romano në të ardhmen. Faza e dytë e projektit, e cila presupozohet filloj pas një 5 vjeçari dhe pasi të përmbyllur pjesa e parë ose faza e parë e tij dhe pasi të bëri mundur përmes relokimit të volumeve ose mundësisë përpunimit të volumeve në Porto Romano të portit të ri, presupozohet nis faza e dytë e cila fillon me rehabilitimin e kalatave dhe pjesës së basenit. Pozita e favorshme gjeografike e Shqipërisë e që mburimi i mundësive për zhvillim, por shpeshherë asetet e shqiptarëve janë keq përdorur dhe janë dhënë në koncencione abuzive. Sot, Shqipëria përballet në arbitrazh për një kontratë të nxituar koncencioni në terminalin e kontenierëve, ndërsa një çështje e ngjashme rrezikohet në terminalin lindor. Investigimi zbuloi prova dhe dokumente që tregonin se si këto kontrata të periudhave elektorale kanë përullur shtetin përballë interesave të ngushta të njerëzve me pushtet.